Gjatë vizitës në Tiranë, ministri i jashtëm i Greqisë Nikos Dendias kërcënoi shtetin shqiptar duke i thënë publikisht ministres së jashtme Olta Gjashka të mos përmendet më çështja Çame dhe ligji i luftës, ndërsa ministresha strategjike nuk reagoi. Pas kthimit në Greqi gjatë intervistës në radion Sky 100.3 FM, ministri Dendias u pyet nëse u vendos ndonjë zgjidhje afat zyrtar me palën shqiptare për zbatimin e paktit detar. Ministri Dendias u përgjigj: Shqipëria ra dakord me ne që çështjen e detit t'ja referojmë gjykatës ndërkombëtare në Hag. Kjo nuk ka ndodhur akoma pasi presidenti nuk i ka dhënë autorizimin për katës kryeministrit për të vepruar. Por Shqipëria do të zgjedhë një president të ri brenda 2-3 muajve të ardhshëm dhe atëherë kjo çështje do të jetë e realizueshme menjëherë. Së pari tur për shtetin shqiptar është fakti që në një takim dy palësh brenda në shtëpinë tonë, shteti grek urdhëron të mos përmendet çështja Çame, ndërsa qeveria ju bind me përulje për çështjen e detit. Për përdhosje për shtetin shqiptar dhe humbje integriteti për vendin, është deklarata e ministrit të jashtëm grek Nikos Dendias se pakti për ndryshimin e kufive detar do firmoset menjëherë se sa të filloj detyrën presidenti i ri Republikës së Shqipërisë. Pyetja logjike që bëhet është kjo: nga e di ministri i jashtëm grek Nikos Dendias se presidenti i ri i Shqipërisë do ta firmos paktin për marrëveshje detare? Kjo krijon dyshime për një pazar para prakte e diramës, jo vetëm e grekët për faljen e hapësirës detare, por edhe për personin e paracaktuar për president, i cili sipas deklaratës së ministrit grek do jetë një kukull pasi përveç Ramës. Deri tani as parlamenti i Shqipërisë nuk e di emrin e tij. Mirpo deklarata për detin tregon se shtetarët grek din çdo punë të brendshme të shtetit shqiptar, sepse vetë shtetarët tanë u japin llogari dhe u binden me përulje për hirë të hapjes së negociatave që i duhen e diramës si kartë elektorale për të vazhduar sundimin. Pa çka se paktin detar e ka rrëzuar gjykata kushtetuese, pas një dyshim që kryeministri Mitsotakis ka marrë garanci konfidenciale nga kryeministri Rama se presidenti i ri dekretin e parë do ta ketë për paktin detar, prandaj e deklaroi publikisht ministri Nikos Dendias. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.